Bashkiakuksi do ndërhyjë në drejtim të vendosjes së sinjalistikës horizontale dhe vertikale të qytetit, duke i dhënë fund ankesave të shpeshta të policisë rrugore. Sipas ekspertëve të bashkisë, sinjalistika do vendoset edhe në lagjet periferike, çka për policinë rrugore do të thotë se këmbësorët do ecin në rrugë më lirshëm. Duke filluar që nga hyrjet daljet e qytetit, tek vend parkimet, vizimet e këmbësorëve, stacionet e autobusëve, gjithë institucionet e rëndësishme që kanë të bëjnë me spitalet, kopshtet, qerdhet, shkollat, të cilat do i shfrytëzojmë në maksimumin e mundshëm me gjithë dhe do pajisen të gjitha me tabelat për kace. Ndihmon shumë punojësit e policisë në punën e tyre për të stabilizuar trafikun në qytetin e Kuksit. Mungesa e sinjalistikës ka bërë që në rrugët e qytetit të Kuksit të ketë raste të shpeshta të aksidenteve me dhe pa pasoja, kryesisht e këmbësorët.